para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Pjesëmarrja në shtëpinë më të famshme solli në qendër të vëmendjes këngëtarin Luiz Ejllit. Ai po përflitet nga të gjithë për lojën dhe situatat në shtëpi, por së fundmi edhe për jetën private. Disa lajme qarkulluan ku njoftohet se Luizi nuk flet me familjen e tij. Kjo e fundit ka bërë një sqarim publik përmes Instagram-i zyrtar të Luizit, duke theksuar se çdo gjë është rrëllim. Duke uruar që të jeni mirë, në emër të familjes së Luizit, duam të sqarojmë opinionin publik për shpifjet që qarkullojnë në emër të djalit ton, ndërkohë që vazhdon rrugët timin e tij. Portalet që shkruajnë sikur Luizi nuk flet me familjen e tij janë tradhime dhe shpifje shumë të ulta për të përfituar në kurrizin e tij. Këto janë lajme të rreme, vetëm si të bëhet lajm. U lutemi nëse doni të bëjnë lajm, bëjni atë në mënyrë të drejtë dhe korrekte, jo duke sejuar lloj-lloj gënjeshtrash. Urojmë që të kemi mirëkuptimin tuaj dhe të shkruani për atë që Luizi po jep në shtëpi dhe jo duke përfshirë njerëz të tjerë që janë jashtë shtëpisë. Me shumë dashamirësi dhe respekt, familja e Luizit.